kam cilat gjera mendoni që nuk do të ekzistojnë në bazë datë vite? Në bazë datë viteve, kerrat manuala. Se? Në gjithu kënë. Valla, vish pa punësia, të rinia, hish më spekun. Qa ja? Mendoni që ka me pas punë mas datë vite? Po, po tha ma mirë, situata ma e mirë, për rinia, për krejt. Mas 10 vite, a? Po. Mas 10 vite dhe ndodhe qudira. Qudira. Sidomos kjo teknologjia inteligjencis artificiale. Ja zakonisht ka me u zhvillu dhe dhe të ndodhë vërtet ndryshimi madh. E cila gjera nuk kanë me ekzistu, tash që ekzistojnë mas 10 vite s'kanë me ekzistu. Po, unë mendoj këta sjelljet e pahishme e kjo kaos e kjo besoj se dhe të regulohen, dhe të lodhe njerëzit dhe dhe të heki ndorë nga këta. Mas 10 viteve, pandemia? Pandemia? Po. Cila se ekzistoj, da, o kini pyrët e shtirë, o shtyrën pa që me ndu, qa se ekzistoj mas 10 vite. Për se di, qa se ekziston, pak do të me ndohen këtë aspekt, se di, për shambull, forma e tashme arsimit, nështë ta nuk do të ekziston mas 10 vjetë, organizohet në ryshën, nëse do një arsim e apërstat kohës. Forma e jetës ndryshon, jo si sot, që shka ndryshu shumë sene. Kompjuterët, unë e di kur kanë fillu, kompjuterët mu zhvillu, na atër, në gjenata jem, na kur e mësoj shumë e mes dosin, jo tash se dini edhe qka është, se që duhet, a na kemi dit, është bo konfiguracioni, duhet vindosi, kur duhet vindosi, kjo së dvykim. Ata shkëm harru, e shkëshim gjuën për shemë, këtë basic, basic, kur ta më në mësu më ato, duhet tani Excel-i s'ki nevoj hiq, është e makro basic, ta shkëshim makro, nëse do në dykush, dohon, shumë sene, qa shumë po ndryshuajnë, qa shumë ka ndryshu për këto 50 djetë, gjerot e emë, na koha e emërën, kur e kemi kryo shkohën, na kemi ditë formullën me të në dhje, pikur gjofi, 60 faqe formullën, sot se dikush ato, s'ka nevoj me ditë. E shohën e vjen një, e bon një profil, një projekt për shemë dhe bon, tybe në di qa ty bo, a ma mje që në bo dhe tërë, pse jam unë sot teknika, më nëjra fo, sot zdo me thonë me ditë me shumë zuë, kanë me haru të abirë me shumë zimit, po tash, edhe është një loj degradimi, se s'ka nevoj me hupë kohë, po kure u e kje digitore shumë, po boni e ndodhe një ndryshimi malë, një bomba atomika, po ndronë digjet fizike, atë asë kë funksionë, atë edhe me shumë zuë zdim, duhet me zvullua qonat pe i zerës. Gjora tjera. Gjora tjera. Kjo është e ndryshimi që na me mujtë me rujtë kontinuitetin. E ndryshimi e vaja është suksesi, ma e malë. Mos me harru me njerë kush je, ka heje, që ka bone, po do të qaj kalimi i joj me njerë shumë, qaj e rujtë kontinuitetin dhe kush arrinë ato me bo, na po mduhet si popull nuk i rujtë ato serë, po më vje keqë, ne i vjetër, po. Më këtë di pyë që e vështirë. Men, si pas në di një tanë? Kretë bota ka egzistu dhe ka me egzistu. Po plejë vdeshin që kjo s'kanë me egzistu, o që të se s'ka me thonë. Mas 10 viteve, për shemull, nëse vazhdojnë që shem të vazhdu, 50% të njësë nuk jonë të hesë, jonë botën e ashtëme. Ka me qenë më gjesë për punëtorë, edhe standorti, normal që ka murit pogat e këto, po punëtorë të njëa ikumë. Në regjimin e Serbisë ka një, kemë ndëru, jemë ndu me mi këthy thmin, mi rritë këtu, mi shkollu, edhe nuk kanë perspektivë të ashtë mi apo ikin. Vetëm këqyrin qëfar kanoleve, qysh me ikë, qëka me bo. Unë këmë posë mundësin, me në diasporë, edhe këmë vonë këtëri bonë duftë këtu, me familje, me krejtë, të ashtë mi apo ikin. Pleç ka me me të vetën, s'ka me thonë mo. Pas të vitë ka me pas veç pleç. Veç pleç, po dhe pleç shkojnë mas tyne dhe tash, s'po mui me folë tash, se për i bjenë si në smim këto më një ditë e tjera, veç kanë murrit. Edhe ka murrit që ajo, që ka mëndu Serbia, numëri popullësis ka më zvukdu shumë. U bo të fa ndryshimit ose nëse vinë Gjermania po dikush me investu këtu. Dhe ta që i kanë pengu këta atonë, se kanë do është me investu. Që ka me thonë mos, po di? Për pas 10 vite do të ndryshon situata krejtësisht, sigurisht nuk është sikur para 10 vite, sikur sa dëse në tarnën. Sigurisht teknologjia ka me përparu shumë edhe
kemu bosë si robotat, dhe më thonë, krejt ka, ka me funksionu e në bazë të robotizmit. Gjithçka me robota. Gjithçka me robota, valla, shumë pak ka me përdor njeriu dorën e vetë dhe kemu robotizu edhe nuk është mirë. Kemu bo demela dhe është një rrezik që teknologjia ka me shkatru vetë njerëzimin ma në fund. S'moj me pashiku, se di. Për shembull, diçka. Që kjo pandemi, besoj që s'ka më ekzistu, diçka tjetër, se di. A i farbizje më kipu, ja, nuk di kështu në, a i pitje ma thjesht. Ma thjesht, diçka, se vallaj, kështu s'di. Pas dhët vite? Pa shra zotin, s'pa di. Në, s'pa di, vallajnë. Në ashta... Diçka e ti është? Pas dhët vjetve? Po. Okej. Okay. Komuniteti LGBT. Këta ma merë menja që se kanë fërt gatë. Zinë është të teknologjia sotme, kështë me qenë shumë avancume. Mas dhe vite? Po, mas dhe vite, për shak të inteligencës artificiale, machine learning e tjera. Mas dhe viteve, ishala veç hiqet fukaralloki në Kosovë dhe vinë punë që është mas mirë, të ishtë neta, pas pori se kemë një sigurim shëndetësor hala. Njeri ju t'i vijë një shërbim shëndetësor që ta kemë ekonomine, forë që t'kemë ekonomisë, në vijë Evropa kur gjë. Mendoj mos respekti i theksuar shoqëror, në basë është një dozë më theksuar e mos respektit, mes nesh. Qeveria Kosovës. Pse? Ka me posë këtë jo, qeveria? Jo, heqë, ka më shkatru. Mas 10 vite. Shumë pytje e fshë. Nuk po ditë në qëfar aspekti, normalisht nuk do të me egzistu kufini me Evropën. Me Evropën? Po.